أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه فيهن العمل من هذه الأيام العشر فأكثروا فيها التكبير والتحميد والتهليل صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يمين ديتة ساكتوارة دين الإسلام إذن كوران برمانت أيام معدودات جاودني بوم دكريس Ejame ma'dudat, ditë të caktuara. E këto janë net të caktuara. Si thot Allah, wel fejri, i betohet mëngjesit, fejrit, wel lejalin ashër, dhe 10 netve u betohet Allah o ta'ala. Ha 10 net, ha 10 dit, njëtësht. Në ajet përmendën 10 net, pejgamberi alesem në hadithi përmend 10 dit. Cilet janë ato 10 dit? Këto 10 ditët e dhulhijgjes. Sot jemi dita e 10, në më thënë, dita e Nahr, jomun nahr, i thunë dita e kurban bajramit. Pejgamberi a.s. thot, mamin e jamin adham inda Allah. Ska dit ma të më dha se këto 10 dit për Allahun Gjelle Gjelalu. Dhe veprat në këto 10 dit janë më të dashura për Allahun se gjdo dit qëtë. Ta gjdo dit e ka vlerën e vetë, kuptohet. Ama këshu ban Allahu Teala do për jashtime këshu, i përverson disa dit për të na rifreskun e ve imanin. Apo në Ramazan, sa mirë shku, me elhamdullaj, mbushëm gjamiat, me teravija, me sent, ma pa edhe në bajram, tabi bajramin e Ramazanit, që shku namazin e sabaut e mbushëm, po mas të i pidit të zdyt prap e lam bosh gjamin, tu shku në udopsun bateria, tash prap vjen një ditë e rëndësishme, e qashtu Allahu Teala ne ka falë këto ditë që, edhe mos në shuhet imani Zotin Arru, qashtu të i rinjallin pa këto ndjenja. Bateriat në asosën, të këtësh, ishtim i shalën shteker. Shqyqyr valla që i kemi këto festa, se për ndryshe, ke që i kemi punët, elhamdulillah, jemi musliman dhe shif sa bukur i festim këto festa. Po. Tash kur e bësh një krasim, krishterët, apo jahudit nuk e di, ama ne pse jetojmë me krishterët, e shofim ato si i festojnë, qorodisen, muzike madhe, kalin zjarë, dëmtojnë lagjen, pa na pengojnë neve, alkoli math, ne elhamdullah shif në gjami, halis si rob të Allahut, si me lajqet, mashallah, jemi bo me lajqet, inshallah edhe kur dalim, të vazhdoj e kjo gjendje. Valla, këshuna kam su pejgamberi a.s. do me thamë festat, këto ditet e rëndësishme t'i kalujmë me dituri, shif, u ba sebeb kjo dit, unë i hapa librat pak, shfletova, ato që i kam dit, i përforcova, diçka që ka s'kam dit, mësova, edhe ju qashtu, ato që i dini, inshallah, prapdi rikujtojmë, për ndoshtë edhe diçka që s'dini, inshallah, dhe bojmë i sebeb, të mësojmë. Po mjerë për atë që edhe që këtë dit s'ka sabër një gjysore 40 minuta të njohë e hoxën. Valle i gjyna, mjerë për atë, ta është dëshkoj dhe pje qaj në shpi ose kafe aty në qajtore, qka dhe fitoje? Asgja. A qka ka hup? Vallahi ka hup, ti falen gjitha mëkatet. Këtë se thomu në pejgamberi a.s. Kur mblidhen musliman që këshu me një mezhlis të dëgjojnë ders, pa marë parasysh kush flet, be. Pa marë parasysh kush flet. Fundi lezojnë në ajete Kuranit dhe hadithet pejgamberit a.s. Thot pejgamberi a.s. Kur mblidhen që këshu musliman, po qoftë edhe të kishar dhe kush për të një të keq, për të një dynja lëk, për dhe një korist, si, thujmë, apo për interes. Edhe atë Allah u tala dhe e falë, e garanton. Dhe një me laqe që aty të dera pret, endep se se shofim, ne po ne besojmë, ishalla, para se me dalën e të dera, në thotë, ku mu maghfura lekum, largoni prej mesjidit, prej gjamis, duke qenë të falu prej mëkateve. E të është, ka ardhë kjo rast, e në ti të është dali shtëpish cigare për jash kafe, vëllahi, nuk në nxanë. E si kur i thuish Allah, ta për më s'kam nevoj, si dush falë mi gjinat, si dush më mi falë, Zotin Arrujt. Së në gjanë, ne jemi ropë të Allah, në gjdo moment duhet të shudzëm, ja rabi, si të mi falë ish gjinat. Së pak të më për viti, se unë e di se kam plot gjinahe, pra ne, ju ndosht të jeni të pasërat, nuk e di. Thamë pejgamberi al-Islam, këshuna kam suneve, ditët e më dha, këshu do t'i kalojmë, ishallah.
Elhamdulillah. Elhamdulillah, jemi musliman dhe i respektojmë këto. To shaira Allahi, thun, ato nishanet e Allahut, nishanet e fest islame. Vetëm ato që i frigen Allahut, që e dun Allahun me zemër i respektojnë këto ditë. So, qëfar ditë jemi tham? Dita e Kurban Bajramit. Tash, që aty të artë me një shok, bëshim më abet pak më gucën. Këto ditë kisha pak do preokupimet e mija, ne të them drejtën shumë e shumë së njëm përgatit për dersin. Tash, jine mësu, gjumajat kapën 20-25 minuta, ma Bajrami kapën 50 minuta. Tha, duhet dy gjumajat i përgatisish. E tash, mu ftek me njerë me një derse e thash këtë një kolega jonë që këshu i ri, kam vajt ders, më duket për herët parë tash ka dalë dhe emocionohet njeri. Herët e para kur dalish, sa do që të përgatisish ders për 10 minuta e sosish. Rëp, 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 e sosish. E tash të mune, si aj kolega jemë më bojmë, sa jashtu e kam vajt dersin, e ne ja sos tash, ato që i ka përgatit, janë sos. E kur e shef saatin e në 10 minuta për ezan, për gjuma kam vajt ders. Se gjitë bojë, në thotë gjemat, a lezojmë pak kurambe. Po qatë, e në ju isha la kini abdes, helbet me musos, dersi, bojë një hazër kuranët. Kurbani, pak të him historinë e kurbanit. Tash duhet flasim si pas datës që nga kartë, tash sëmë filozofoj kote kote. Kurbani është një ibadet gjemat që daton shumë ma herët se ibadet e qera. Para se të bëhet namazi fars, kurban ishte si ibadet. Gjumas kishte kur kishte kurban. Haç hiç ma ishte nuk kishte kur kishte kurban. Kurbani për ertë parë, kur u bëhe ibadet në ruzullin të kësor, kishte 5-6, 7-8 njerës maksimum. Ademi a.s. ishte habili, kabili edhe disa qerë. Qysh atër daton kjo, një ibadet shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm dhe ishte sprova e parë në ruzullin të kësor. Edhe kjo sprova u bëhe për një femën e në... E dini, Ademi a.s. tash me havën, dy njerëzit e parë. E tash, fmijët e atyne linë shingëshu, ka bineq, një vajzë, një gjallë, një vajzë, një gjallë. E vetëm ato ishin haram të martohen, apo? Vajza me gjallin, do me thënë si vjen, dy bineq të martohen e kishin haram. Prej vezores qëtër kush ka dalë, me atë halale kam pas të martohen. E tash, Ademi a.s. donë të ta martohen të habilin me një vajzë që e ka halalë. Kabili shiftar, kabili se i prejshet, halis njëri prejshet, ka dasht martohet me motrën që kanë dalë prej një vezores. E tash haram kjo, Ademi a.s. nuk lejon, e Allahu Teala thot atër, tash dhe sprovoj Allahu, jo se dhe lejo, e thot, zgjedh një ka një kurban, kujtë dja pranoj, a i dhe martohet me atë vajzë. E tash habili zemër gjanë, është marrë edhe me kafsh, e ka zgjedh kafshën më të mirë, shumë më të shëndosh për Allah, ky qetëri është marrë me fush, ka shku një kasht e ka zgjedh. Shkërt, e tash innema e të kabbele Allahu min el muttekin, Allahu i pranon vetëm takva, kush është takva, vetëm aty neva pranon, e normal ja pranon i habilit. Kabili u përske që halama, kesh dhe edin, je vraf vlajnë e vetë. Dhe sot e kësaj dite përmendet si fesat shia i parë. E humbi sprovën, ama shif testi i parë, ishte me kurban. Interesant. E tash kur dhe e mendojmë, ishala ne sot nesër që di therim kurbanet, me këtë vedije të therim, apo? Atë në mosi abo, kurbani na në 100 euro, në 20 euro kasapit, sose për mua Allah i kabul, ama nuk e ndjejmë tash, nuk është esenca aty, tamam, edhe ajo bëhet kabul, nuk thamë se është haram. Ma duhet të ndjesh atë esencën, të hysh në esencë, në atë shpirtin e ibadetit. Çka kërkon Allahu për kurbanin? S'kish plas, si thot ajeti Kerimja, mishi i kurbanit dhe gjaku nuk shkon te Allahu. Njetet tona, veprat tona shkojnë te Allahu xhelle xhelal. Për shembull sahabët në betejën e Tebukut, si falën namaz, ndoshta e dini, ndoshta e kemi përmend me një ders, pejgamberi alislam deli imam, një grup sahabësh falin namaz me grupi qëtër i ruan ato. Tash, edhe ajo namaz, edhe kjo ne tash që e falem namaz. Apo, rahat, kërkur së në angusën, elhamdullat. Ama vlerë cila ka ma shumë. E para me ndoni habili me qka është sprovu, atër, s'ka pas që të pasuri, vetëm kafshët i ka pas. Dhe atë ka thanë Allahu Teala, qatë dhe zgjedhish kurban? Edhe ne tash sot me miliona kafsh kemi, elhamdullat dhe financiarisht jemi mirë dhe therim kurban. E ndryshe e kanë djetë habili, kurbanin ndryshe ne ndjejmë, si sahabët, ndryshe e kanë djetë atë namaz që e kanë falë me pejgamberin mes të luftës, kur ka qenë momenti më i ndezur, e ndryshe ne ndjejmë tash namazet. Prandaj, duhet mundohemi ta gjejmë atë shpirtin e ibadetit.
E kurbani në esencë është sakrificë, vëlla. Do sakrifikosh nga koha, nga parja, nga mundi. Për shembull, kështu tash ta bëjmë një analogji. Themi se je plak, nuk xan këmbët, shëndeti nuk e ke të disponueshëm, ja japish një gjali 3 do parë, thu shkon haç, bedel për mua, po. Ata bën Allah i kabul, ta bën normal. Mirë po, emrin e ke mo haqi, Allah i kabul, ama a i posedon djenja të një haqi u që shkon atje në haq? Jo. A mund t'i dish ato në djenja, sidomos një gjaliri që shkon tash e Bejtullahin, a? Në fotografi kur e shojmë po emocionohemi, e para me ndo kur të dale para aty Allah unë abaf nasib gjithve, e sidomos Medine për shemull të vori pejgamberit a.s. kur të shkelish aty ku ka shkela i dashuri, me gjithë shok të vetë, a këto ndjenja tash me atë haxhin që ka çudi kë bedela, mund të jenë të njëjta. E çashtu është edhe kurbani, tash e thirë kasapin atje, fshatë i thermani kurban, tamam Allah i kabull, ama shko shife. Ne më para për shembull si fëmim kujtohet në shtëpi e ushqeshim një 2-3 ditë kafshën, ai mbojeshin do ndjenja do një farë dashurie me hajvanin, pastaj kur e thershim ne ta biçajshim se fëmi, ama elhamdullahu se vapi mat, si thot pejgamberi alislam, pika e parë e kafshës, a bien tokë të falen mëkatet. E qashtu, duhet shkojmë t'i ndjejmë ato. S'kishim plasta, ndëgjëm si maltretohet, hasha nuk i thuet maltretim, asaj po si hek shpirt, kafsha ama, t'a ndjejmë atë i badet. Para ka një 10 vjetë, ndoshta edhe ma shumë, u bo për rahmet që këtu, a gja e mverë me boja që mirë, eshte me atë baba kishte hy, or tak me një kafsh, njerë kurban dë thershim, edhe shkum, këndej ka gjepshishtja ka poroj. Tash them ato ndjenja, shif hala, sot e kësaj dite e mbaj mend. A këto kurbanat 7-8 vjetët e fundit që i kemi thërë, kur gjos mbaj mend se, kur gjos kam pa, veç me telefon në thosht e kasa api usos e në usos. Qka ke ndjet, kur gjo? Nese, para 10-15 vjetë e kjo, ishim qatër sa kemi hynë adoleshenës, shkojmë, ta shofim si dhe thërin kurbanin. E mashallah një muzati mas që këshu, ama mu barek e ka lidh me një pi, unë me i dhanë njëherë që këshu e kisha shkepat. Në tash e shof, ama ne, se i thujnë, mami në dete, ne nuk jemi rrit me kafsh, ne frigemi pi kafshve. Në tash e kasapin e thotë, mosu frek, hes leda toj, në tash ku pila këshu e prekish, kështë edhe një bombë prekish. Ajo kafsh, ajo ma e padamsh me se ne, ne e se leda to në këshu, to thanë, veç njëherë kur diape me brina, që tak, e këputi atë pinin, ullë shumë. Tabi kasapin thotë, mosu frek, ama nuk ondorën tonë, mosu frek, hes taj mosu frek. 10 herë më e madhe se unë ajo lopa. Edhe mirë, unë e gjëm për jashtë, vilem teket hypa mbi veturën e ati, a gjëse më verë, helbete me artë muzati së në hypën bëj veturë, vleje mu barek, e na i s'ka pas punë me kafsh, hinë në qefet. A kafsh a shifë sa gjynat, e bine si dim kafshet, unë me qenë për që më vend kafshet, dhe kush do në të më therë e mu, edhe i kom një 800 kilë ma shumë se ajë, e kisha splet që aty në vend të kisha lanë, kafsha gjuna, shkon, hikën në vendin e vetë, a gjë nahër, shif sa pa gjuna janë kafshë. Kënë vlejë, mu barek ka hi bash nahër, në kur i ka dalë para, pale që i ka ndjejtë vlejë, ma marë në shvesh. Thanë që këto ndjenja janë, arim për në kurban, kur i ndjejsh ato. E, plotës, raste e kemi, tabi, e në një mund të kalëzuja, më zdi vakti, më në shkojë, se në Stambol, për shembull, njerë. Nejsa e mu e kalëzoja që dhe bëhet bajgji. Që është hikmeti i kurbanit? Hikmeti kryesor, gjemat në tu, koncentru të thikat e muzati, sakil e kia, Allah i kabul send, valla i him dër hak Ismailit a.s. Fmi i vogël, qëfar dorëzimi i tregoj Allahut, na vjen për keqardhje është ama, shumicat edhe nuk edhim atë histori si duhet. Tanë Ismailin a.s. aty e keni hikmet si dorëzohet në atë moshtë të vogël. Qëfar mesajji duhet marim për shembul për kurbanit? Një hotë shumë mirë thoshte. Sot për shembul, qka duhet kuptojnë për kurbanit Ibrahimit a.s. Aja dhe e flion të fmin për pak. Që edhe e flioj këshu aje, boni njët të flioj. Ama Allah unë fund të shpëtë. Sot prindët të fliojnë fmit e vetë në rrugë të Allahot. Si? Si ma para hoxalare, 7 vjeqar gjalin, tak, të dë një hoxha efendi larkë. Ka shku 7 vjeqar, ka artë 27 vjeqar gjali. Ama ato kanë qenë hoxalar të vërtet. Ne shkum 20 vjeqar, u këthum 25 vjeqar. Nuk o interesant. Kjo 7 vjeqar shkon dhe këthet 27 vjeqar. Kjo halis kurban.
e ka fliu në rrugë të Allahut fëmijën e vet. Kjo është mesazhi që duhet miret pi kurbanit, pi Ismailit a.s. dhe Ibrahimit a.s. Ta është hymë pak në rastin e Ibrahimit a.s. me Ismailin. Në dini, Hazreti Ibrahim është një prej pejgamberve më të mëdhej, në Kur'an përmendet në shumë vende, ama një dy ajete ditë cek që mu më lanë ma shumë për shtypje, sta'idhu bila bismillah, inne Ibrahim e kjane ummeten kaniten lillah, hanifen u elem jeku minel mushrikin, thot Allahu. Inne Ibrahime, me dëvërtet Ibrahimi a.s. kjane ishte ummeten, ummet, vet ishte tek, një popull ishte vet, sam protivësit e se i thunë, kitë mushrik, krejt qafira për bala i vet ishte, kaniten lillah, i dorzuar të Allahu Gjelle Gjelalu, i bënd të i badet vetëm Allahut, hanifen, hanif që kjo i vjen, hanif që nuk adhuron asë këtë qeter përvesh Allahut, volem je kumin el mushrikin, nuk ishte mushrik hasht, azetem pejgamber është. Me një ajet qeter, e dini kur i thënë ato idhujt Ibrahimi a.s. habiten ato të mdhit, ato kodomanët e popullit vet, e thujnë kalu, thujnë ato të mdhit, se mi'na fetan, e dëgjumë se ka një gjall i ri, shif gjall i ri, feta, jedh kuru hum, jeb kalzon ders, jeb nasihate, matë mdhejve, paramendo, vet kunder krejtve, dhe plus jeb nasihate, ju kalu lehu Ibrahim, atë e qujnë Ibrahim, një gjall i ri, be, një gjall i ri, i ban i bal komplet një sistemi, në Bukhari kalon hadithi, kër i thot gruaz vete, ta di se në ruzullin toksor, vetëm në dy jemi mëslyman, qëfar mëslymani, subhanallah, edhe a ju së provu, edhe i si i ri ju së provu, ende pa qenë bapë, edhe i një u fukë në zjarë, ama hiqë nuk e kishtë e gajle, hiqë nuk e kishtë gajle, e kam përgatit zjarin matë madhë, për shemë, para me ndoni se që aty në plështat, në sheshin e qytetit, atë zjarin matë i kape dhe zoqë që kalojnë nalë digjen zoqë, para me ndoni. Ibrahim i Talisian pëtë si abonë syni, për i zatë Allah dhe digjem, oho, i knaqëtej. Edhe mire, e lidhin dhe futin zjarë, Gjibrili a.s. në më të abisën e pranon këtë skenë, vjen me njerë të Ibrahim a.s. më thotë, ja Ibrahim, thotë, lutu, me njerë kërko, të shkoj të Allahu Gjelle Gjelalu, ti lutë me dhonë, me njerë të shpëtojmë nga kjo situatë. Qka tha Ibrahim a.s. më thotë, s'ka nevoj. Allahu a e disën këtë gjendje jam, po, ajo më mjafton mua. Qfar mëslimani, qfar dorëzimin, caktimin e Allahut. E kjo Ibrahim, kur unë plak, 86 vjeqar u ba print për herë të parë. 86 vjeqar. Nuk në besohet, nuk në besohet kjo atër Isa a.s. hiq pa bap lindi, asaj atër hiq ma ish nuk duhet t'i besojnë, Ademi a.s. em pa nanem pa bap lindi, për qërë ne duhet si misliman të mendojmë, apo? 86 vjeqar, 86 vjet bani sabër Ibrahim a.s. nuk u dorzu, ju lut Allahut, ju lut, ju lut, dheri sa në fund t'ja fali Ibrahim a.s. Si u përgjith Ibrahim a.s. Elhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibri Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'u ad-du'a. Elhamdulillahi alladhi falemderimi i takon Allahut, alladhi ay Allah që wahaba li më dha dhurat mua 'ala al-kibri në pleqërin time Isma'ila wa Ishaq, edhe Ismailin edhe Ishaqin alayhimus salam. Inna rabbi lasami'u ad-du'a. Me vërtet Allahu e dëgjoi lutjen time. Ai dëgjon lutjet. Edhe ne gjemat, lutemi, lutemi se vallahi, billahi, tallahi, Allahu dëgjon, dhe nuk është vetëm këshu e dëgjume, kjo e dëgjume do të që e pranon, edhe e dëgjon edhe ta pranon. Ama këtë kur do të ngjeshti, a din? Bajramin e kalum që e ceka, si une ma para në fund të gjithë e rruga, kur e falqe bajramin, së në ngjeshat, se nuk tipet të lutesh të Allahu gjellegjer, njëherë në gjuma që të lutesh, nuk mjafton. 5 herë në ditë, thotë Allahu lutu, që ato lutje i pranoj une, sidomos në basë farzi, me njëherë. Dhe unë mund të thëmë, kam qindra mija raste që mi janë pranu lutjet. Dhe kur e shojë se njetën praktike të pranojnë lutjet, vallaj të rinjallën djenjat ndaj Allahut, a këshu si jetojnë, vetëm ka një bajram për hatër edhe atë, se në thotë, dhe kush në shpi, ajtë dilë se në morë eftajrën, ose gjyship se merë me zortë, ti së në ngjeshat lutje kure bëshë se ta pranonë Allahut, se dhe së ta pranonë, rirat, së ta pranonë. Pika e di ishte se së ta pranon. Jo, ashtu janë ajetet. Allahu Teala i pranon lutjet e muttekinve. E muttekin tjesh pa namaz është e pa mundur. Shka tham, 86 vjeqar i lindi gjali, Ismaili a.s. 86 vjet bani sabër. E tash,
Si tham, lutemi, na pranojnë lutjet, elhamdulillah, unë kam një 2-3 raste, janë lutë do shokët e mi, do të familjes, jo 86 vjetë të abi, ato pak ma vonë, elhamdulillah, Allahu fali fmi, ama së nua përshkruj gëzimin, unë si jam gëzu, kër e kom pasë, me të vërtetën në jam pranu lutjet. Prandaj, të lutemi sa ma shumë. Kush s'ka, Allahu i falët, inshallah, fmi të hajrit, me një kusht, ama të hajrit, nëse nuk djetë i hajrit, hiq ma mirë mos na falë. Shtat vjet i bani Ismaili alayhiselam tash e kaloi atë fazë, ka filluar më atë hecë. Tabi felema belega sa'ya, kur e ka arrit moshën, ma ka filluar të vrapojë të hecë të luje. Do të thënë 5, 6, 7 vjeçar para mendoni. Natën e tërwijes, tërwije i thunë par natë prama që ka qenë, do të thënë nata e 8 e Dhulhijxhes. Natën e tërwijes e shef një andër Ibrahimi alayhiselam. Në andër Allahu i thot dhe e therish gjallin kurban. Dhe zgjohet Ibrahimi alayhiselam, thot, hey, benon, qëfar andre ke kjo, më opi shejtanit, a opi Allahit tërselin. Se asni pejgamberit si ka ndodh kjo. Filim Allahu Teala dëshironte që Gjibrilin alayhiselam t'ja dërgoj t'i thot se Ibrahimi qif këshu këshu, Allahu Teala thot t'a therish gjallin. Gjibrilit i erë shumë rant alayhiselam, tha, ja Rabbi, unë 86 vjetë, 90 vjetë, si e njof Ibrahimin, vetëm lajmet mira i kam pru. A është khalil jot, a është dosti jot, zdu të hidroj atë, adin, të lutem, thot, ti kalzoja këtë. Allahu ja pranon lutjen Gjibrilit, vetë direkt në andër, ja tregon këtë lajmë. Natën e partë është, se din që ka ndodhë Ibrahim e Islam, natën e dytë, natën e Arifes, natën e nantë e Dhulhijxhes. Pra pa andra e njëtë, e ka këtu dëni isharet, thot Ibrahim e Islam, shko një therë 100 kurbanë. Shumë mos i dalë andre e vëtet, adin, ama një arabi që, nëse ka dhe një isharet në andre, që një 100 kurban e shu, mos më dalë andre, se fmije ka, gjallë, dhe sa vjet e ka prit, a mund të paramendoni, sa laznojnë ato, sa i laznojnë ato fmi që në lindin pak ma vonë. Edhe hera e tret, nata e, nahrit, nata e kurban bajram, thonë që kjo pram, para disa orve. Zgjohet Ibrahimi alayhiselam, prap andre e njët, e thot, tamam, u kuptum. Asë 100 deve që i thera nuk dëmë shpëtojnë, kjo qenë ka njës profe Allahut, urdhëri Allahut, këtë dezbatoj, thot. Ama pe brenda i gjek shpirti, ja, fmije ka, gjallë. I lutet Allahut, ja, Rabbi, thot, a ka mundësi, barem, dëkush tjetërve këtë pun të aboje, se unë, fundi bapë, ma, si thot, ja Rabbi, leu kjane ha dhe dheb hala jedil gajrë, a ka mundësi dëkush tjetër me dorën e dëkuj tjetër të therish gjallin tëmë, se së nduroj, thot, Allahu i përgjigjet, la je kunu illa ala jedik, kjo pun dhe bëhet vetëm me dorën tënde, subhanallah, hestash, dili kësaj së provën. Me laqet habiten, me laqet u vjen kesh, tabi, edhe ato, jo se hasha i kundër vjen Allahut, po e pysin për hikmet Allahun, li me falë të hadha, ja Rabbi, pse e bëjsh këtë, o zot, jo, një dashur. Allahu Teala thot, hatta jezide belaen ala bela, do t'ja shtoj sprov mbi sprov Ibrahimin a.s. Pse, ja Rabbi, kur e pysin me laqet, hatta la ju hibbe ehaden gajri, derisa mos të dashurohet, mos të adoj, aske qeter përvesh me, e thot. Kështu është kur Allahu e do një robë, të bimë një dashurit veçantë, se gjithve në donë, po huaj gafur, ul vedut, a i shumë falës dhe vedut, a i do robë të vetë. Ama këto pejgamberët, vetë të khadhe Allahu Ibrahim e Khalila, e zgjodhë si dosti veçant Ibrahimin a.s. E këshu nuk pranon të ashku, dashuria nuk pranon ortak. Ashtu si i badeti nuk pranon ortak, edhe dashuria nuk pranon ortak. Këshu që, thot, me që shumë dashurove të gjallë jotë, që e sprovoj. Zote njeri zakonisht zhemat sprovojt me ato që i do shumë, apo? Këtë pi përvojës 25-6 vjeqare, sa do pak e kemi pa. E kemi pa. Jusufin a.s. për shumë, kush e donë të shumë? Jakubi, baba i vetë. Allahu e sprovoj 40 vjetë e la i larkë Jusufit a.s. Deri sa, u qëru të qajtë. Pejgamberi a.s. kë e donë të shumë? Hasanin dhe Husejnin, dy një për të vetë. Edhë Gjibrili a.s. para vdekjes i lajmëru i tha, ja Resulallah, ti i dusha të dy shumë, po të ti du. Hasanin dhe helmojnë, Husejnin dhe vrasin, bujrun që. Ta bon me di Allahu se vetëm dashuria Allahu të vlem për gjithmonë. Ne, emi fani, një ditë dë vdesim gjithë.
Andaj më hutohemi pas dashurive. Të në kalimtare këto dashurive. Dashuria për Allah vlenderin kiamet. Bile edhe në botën tjetër. E shifni tash kurbani që ka do thot për Ibrahimin a.s. Ta dëshmoj dashurin për Allah. A gjalja Allahu. Neve me nas provu me kësi sprova, zotin e rujt të vi. Allah mos ja dhash të askujt, ama... Neve me ajete, me hadithe, me nartë, po thështë, a, be, shekulli 21, a, bojtë, e kumon, në andër, i ka thënë, nuk ka qenë qitap, në andër. A, prapi bindet Allah, Gjelle Gjelalu, Ibrahim, Jalesi. Ne nuk dhe kruhemi, nuk dhe lipim belan, nuk dhe shitemi shumë devoqëm, e në unë e jo musliman, e në unë si Ibrahimi mund dorëzohem sent, neve në amësonë Allah, që ka të lutemi, Rabbena, la tu hamilna ma la taqat e lena bih. O Zot, mos në jepë si barë, mos në sprovo me ata që s'kemi takat t'i përbalojme. Duan qëtër që e bëjmë pas do namazit, që ka thujmë? Rabbena atina fit dunja hasane, wa fil akhireti hasane, wa qina adhabener. O Zot, na jepë edhe në këtë botë mirësi, edhe në botën qëtër mirësi. Ne këshu duhet lutemi. O s'kërpëm sprova të randa se Zotin arrujt mund dështë. Ama se këshu ne dhe lutemi, s'do të thotë se edhe nuk do sprovojme. E sheddul belajle lëmbia, thumë el emthel, thot pejgamberes. Sprovat ma të randa i vim pejgamberve, pastaj kush jeton si pejgamberet, sa ma afer pejgamberve, qash ma sprovat të randa dë kesh? Atër hoxho me gjina kalzove, sa ma larkë të rim pejgamberit, jo, kështu nuk thuat. Sa ma shumë sprovat, qash ma shumë deregje në botën tjetër, qash ma afer Allahu Gjelle Gjelalu. Si thot Allahu në Kuran, e stajdu billah, wale nebluen ne kum, Wele, ajo leja do të të kitë për forcimi kuptimit, me të vërtet do t'ju sprovojmë, edhe ajo shedeja, wele, ne blu, wele, ne kum, ajo nëja e fort, shtrëngim që ka. Dy herë për forcim jem këtë kuptim Allah, në këtë ajet Allah u Teala. Do me thanë, me të vërtet, rirahat, sigurt, 100% do t'ju sprovojmë. Na sprovoje, s'kemi ka të hikim, Allah në ka kriju, ajtë na sprovoje. Me qka, bishejin, me diqka, qka janë ato? Minel haufi, me frikë. Në hi e friga. Wel gjuri, me uri. Wa naqsim minel emwal, në paksojt pasuria, me kriz. Në hikin të rritë në gurbet. Që kjo? E përjetujmë zënë, këta jetë jemi të e jetu. Pi qifit nuk janë të shku ato, pi zorë të shkën. Wa naqsim minel emwal, wel enfus, me vetet tuja, me shpirt në tuja do usprovojmë, si për shemull, deri gjejshë super, mashallah, Sot, së në hash bakla, pëse doktori ka thënë mo, jo sheqeri, jo tensioni, jo ajo, jo kjo, shif, vetë me trupin tonë, Allah unë asë provonë. We themerat, që kjo ma e rëndësishmja, keni kujdes. We themerat, do të thotë, me pemë, me fruta, me molat, me dardat, jo be valla, molat në kalben, dardat në kalben, nuk në bojët vonë. Mu fesire të thunë, we themerat, me frutat e shpirtit, që ka e në to? Me fmitë. Me fmit nësë provojë Allahu, gjelle, gjelalu, ja rabbi. Ashtu ke thanë se nësë provojësh, barem në banë së provën shumë të letë. Mose valla i së ne përbalojmë, në tash, mund vjen palidhjet flasë, se ndë nuk jam print, ama sa do pak e shofë, e bëj një krasim si. Për masha Allah, elhamdullaj, kemi një nip në shpi, nëntë mu i ka, e tash unë së ne paramendoj zotin arrujti ndodhe ati, do njëse si dhe përbalojë. Ama kur thomë së ne paramendoj diçka, thojni ti thejet, atë së ne përbalojë. Ma ti qesë në shkojnë, zaten, së ne mendoj atë më të tje, zotin e rujtë. A ju që jeni prind për fmi tuaj, veç zotin e din që ka mund të djeni. Qatë, është sprovë shumë e randë, Allahu Teala i dhash me dëvërtet sabër dhe deregje shumë të nalë të atyune që janë sprovu me fmit. Vetë me fjallë, unë këtë e këtë mund të flasë, atë veç që e kanë djetë dhe kush mund të adje. Ta është ditë bajrami zdu të ahapi ato plagat nëse i kanë dozë dhe kujtë, ama për shembull shkojmë dhe ku të piqemi vallaj. Adin, unë nuk e kam edhe zakon shumë të flasë, se jam edhe me mosh pak me iria, ma ashtu tradit, milet jo në kap, respekt madhë, veçan për hoxalarët me njerë, heshtin, drejtojnë, ka ti hajde bujrun të ashtë folë. Qka dhe flasit, bella, nuk jemi sprovu në me asgja. Unë njeri ma jafër që më ka vdek, dyshja, edhe ato kam vdek, si i thunë vdek jem e rëndë. Tabi nga ka dhimt, kemi pak dhe dhimt jama, zotin e rujtë, sprova matë më dhe, as kemi përjetu, dhe të zdi shka të flasish. Njerë për shemull shkum gostivar, e dini kur ndodhi kjo me autobusin, u tronditëm kretën e si musliman, barë
Macedonijë, Kosovë, Shqipëni, krejt u trondit. Edhe shkum të piqe, mi tham, të bëjmë vazifën si musliman, halis frutin e shpirtit që ja kish marrë disave Allahu, të ato shkum të piqe, mi të një 2-3 vende. E ta shkojsh e shofish ka ftyra se njerit ma, adin, ja bezdis dynja, ja zdon të jetoje, prej syve diktësh, e ta shë ato presin të flasit, diçka i thom haqive, pasha Allah, unë vdekja mjafton si ders, të heshtim një 2-3 minuta tri që aty, ti bojmë ortak dhimbjes ati për mu mjafton, kuma ti kalzoj ders, shka ti kalzoj që ati ders? Ja gjek shpirti ati, edhe mirë të është rrim, një qenë në autobus 5-16 vjeqarë që kishë ndru jetë, të është u largun pak do njërës, ama së një femi, as hera e parë shifemi me atë njëri. Po Allah u tala në dha një afërsi, kur u largun njërës i tabi edhe në zoti sabër themi në me lafe. Edhe mu afru pak që këshu e në më tha, hoxho, ju thuni zoti sabër, ama valla i unë të plasta. Dë plasti po për frigës Allah u të më flasë. Shif, friget mos i dalë e diçka e gabuar nga goja. Qëfar muslimania e shojsh? Me të vërtet musliman, i vërtet. Një loj si në hadith si thot pejgamberi alayhiselam, Allahu Teala kur ja merë fëmijë ndikujt, e dërgon Gjibrilin alayhiselam dhe i pyet, e ka betum, si thot, welede abdi, aja murët shpirtin fëmijës robit tem, me laj që e thuj nam, po, e ka betum themeret e fuadihi, aja murët loqken e shpirtit, frutin e shpirtit a jamurët, me laj që e thunë, po jamurëm, kefe u e gjithë të abdi, i thotë Gjibrilit alislam, si e gjete robin tem, si reagoj në atë proft madhe. Allahum me kalë, o zotë jem tha, elhamdulillah, hamideke, tu falenderu ty, shif hish nuku anku, tha elhamdulillah, sprove Allahut, si Ibrahimi alislam është kjo njeri, për mashallah është, Wester gja dhe tha vetëm inna lillah wa inna lehi rajion. Nuk tha asgja qeter. Qaj baba, qaj prind, gostivar, qate tha. Gjuhën shqipe, inna lillah wa inna lehi rajion, i vjen të Allahut, jemi të Allahut dhe këthemi. Aj pak me një kuptim më ndryshe, tha. Tha sabër, sabër ama tha dëplasi, në gjek shpirti, tha. Ama prej frikës Allahut së në flas diçka qeter. Qat, e Allahut që ala, qka thot për qatë prind, në gostivar që jeton? Ibnu li abdi, bejten fil gjenne. Ndërtoni për atë robin të ndërtoni për atë prind gostivar një shpi në gjennet. Vëse muha, bejtul, si thot, bejtul hamd. Dhe emroni atë shpi atë palat në gjennet si palat i falemderimit. Ata njërës e meritojnë dhe e garantojnë gjennetin vetëm me atë sabër që e bëjnë. Ta bje dhe urdhra qera të Allahut, paralelisht, zaten duhet me i bo. Sa vjetë i bëni Ismaili a.s. 5-6 vjetë, 7 vjetë thamë, e merë tabi Ibrahimi a.s. e vesh me teshat matë bukra, e merë një pi që t'ja lidhe duart, e merë një thik, e merë gjalin, me një periferit qytetit pak me një fush, dhe e zbatu e urdhrin e Allahut. Shejtani hynë në formë të njëriu, dhe shkon me njerë të pika me e dobe, shkon të nana e fmis, të nana shkon, shifë sa i poshtër është. Dhe i thot, a di se Ibrahimi ku e qonë gjalin tonë, thot jo. Shkon të athere, me ndonë se Allah i ka thonë, shifën e dinë si të fole, me ndonë se Allah i shofi ka thonë të athere gjalin, thot. Hajerja radi Allah anha, që thot? Selim në lemra lillah, ja durzum punët Allahut, qka dhe bëj Ibrahimi është e sakt, është pejgamberi Allahut. E pas e së ne mashtruj këtë gruan, shkon të gjali, të Ismaili a.s. Thot, a dish babi ku të qonë? Ku? Thot, dhe të there. Selim në lemra lillah. Fëmija 5-6 vjeqartë njëtën e thot. E, aj, haqere në kuptojmë grua e madhe. Po, fëmija 5-6 vjeqartë. E, po, jo rastish është pejgamber, bëvla. Jo rastish prej pasarëzve të ati dëvinë të Muhammedi a.s. Shif, ato e kalun së provën, qysh në goditjen e parë? Tak, dëthere, thot, babiot dëthere. Ani, thot, jam razi. Caktimi Allahut, caktimi Allahut. A ne këtë që mbytemi. Ne pëtë nëllë poshtë gjathë me ishtë, a prapë dëbojt ajo që Allah të ala ka caktu, sa këtë që mbytemi. Në librat e vjetra përmende ndo si ajetet, abin në librat e vjetra, ma arabisht i kanë këthy, si poezi shumë bukur, thot për shemull Allahu, abdi të ridu ve u ridu, o robiem, edhe ti kërkon, po edhe une kam kërkesa. Fin radhite bima u ridu, ke fejtu bima të ridu.
Nëse knaqesh për atë kërkesën time, unë do të mjaftoj për atë që ti e kërkon, nuk thonë do ta plotësoj atë. Fejlem tërda bima urid, et abu ke fi ma turid. Nëse nuk knaqesh për atë që unë e kam kërku, dhe të latë të mbytesh, shkujsh vërdal pas kërkesave tuja, në fund, thumë me laje kunu illa ma urid, prapë në fund dëbajt ajo që unë e kërkuj. Abdi turidu e uridu, fejnë radhite bima uridu, ke fejtu bima turidu, fejnëm tërda bima uridu, et abdu ke fi ma turidu, thumë me laje kunu illa ma uridu. A ka gjuhë ma të bukur se kjo, arabishtja. Lumë për ato që dhe mësojnë i shalë. Shejtani, alehi la'ne, se ne mashtroj dhe fmin 5-6 vjeqar, budalat i thëmë, se ne mashtrojnë fmin, shkon të Ibrahimi, alehi selam. Qka shkojsh ma, ta e ti gjallin e ati, se ne ke mashtru? Shikim par Ibrahimi, alehi selam, e kupton se shejtani, dhe i thot, i leke anni. Hup, shporu më të qofësët. Me njere kupton se shejtani, dorzohet shejtani. Dorzohet shejtani, dhe vin të fusha për ta, ba kurban, frutin e shpirtit. Estaidhu billah felemma belega sa'je Ismaili a.s. kure arriti atë mosh që mund të vrapoje, mund të luje kale Ibrahimi a.s. tha ja buneje inni era fil menam enni ezbehuk unë e pash në andër se duhet të therit ash fendhur ma tera ti qka mendon gjallin e pyet kale fmija i vogël tha ja e betif alma tu'mer se të gjiduni insha Allahu mine sabirin. Ja, e beti, o baba jemi dashur, if al bane, ma tu mer atë që e urdhruar, në andri ishte urdhri Allahut, qëfar iman i fëmija 5-6 vjeqar, turp për ne, se të gjiduni insha Allahu mine sabirin, insha Allah, thot, edhe atë fjallë nuk e haron, do më gjesh insha Allah, sabërli, natë gjendje, natë, ta shtem, nga aspekt jem, kure shikoj, natë panik nuk e haron fjallën insha Allah, fjala insha Allah është shumë e rëndësishme e xhamat. Tash ta zbutim pak atmosferën. Nasrutin Hoxha. Basti muhabetit Nasrutin Hoxha, ani, pak ta zbutim. Zgjohet një mëngjes, i thot gruas vetë, sot nëse bie shi, nëse ka mjegull a shi, dhe shkoj te vajza, nëse ka diell, do dal në fush do punoj. Gruaja i thot Hoxha efendi, thoj inshallah, bi çka do thon thot inshallah, nëse bie shi, do shkoj te vajza, nëse ka diell do dal në fush, çka? Mirë. A dit bie shi, mjegull e madhe, dhe niset për te vajza, ta vizitoj vajzën. Ma nuk tha inshallah, e zuinati hoqë. Mirë, unis. Shkon, hecën, hecën, hecën. Mjegull e madhe dhe i dalin para disa ushtar. Para me komandantin e kanë hup rrugën, janë kalën kreje, si i thunë, kanë hecë shumë, edhe e pytin hoqë e fendi, ka që ki fshat për shemë. Edhe hoqë e pak, sikur nuk të regon shumë interesin për ato, veç vabon që shumë e kokë. Komandantit i vjen randë, si mund të unë komandantit ma bësh veç shumë e hundë këshu, me isharet. Este të katët, es të i para dhe hecish, na qësh diri të a i fshat. Tre dit kanë hecë. Tre dit kanë hecë, Nasrutin Hoxha i qonë ato ku duhet, tre dit kanë hecë për ti qëtë, tre dit dhe hecin për të katë. Gjasht dit i kanë shku. A raskapit Hoxha Efendia, dhe vjen tash në shpi këthehet, këthehet shpi, as të vajza së në shkoja së kërkund, edhe u raskapit, edhe i bie derës tak, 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 gruja prej brenda ta bia mbo merak, gjasht dit nuk erdhë Hoxha, tak, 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 gruja thot, kush është? Nasrutin Hoxha thot, inshallah une jam. Do me thanë, gjdo kund, ma inshallah ndë e përdorim, tamam? E. E bani gati gjallin Ibrahimi a.s. të bi fillimisht vetën e bani gati, e morat guzim, për të therë gjallin. Ja lidhi duart, e mprehte e thikën që këshu me do gurës, aqë të mprehte e bani sa kur i binte shkambit, dhe të dilshin dziza. Gjibrili a.s. të bi është me laj që e madhe Allahut, ama të bi nuk i din fshetësit e Allahut. Kure shekë këtë skenë, me ndonë se me të vërtet dhe theret Ismaili a.s. E ta Gjibrili a.s. më më ta përbaloj e këtë. Kure shekë, i lutet Allahut, ja rabi, tash, a nuk dhe bëj mazja, me të vërtet dhe e theret. Allahut thët prit banë saver. E merë thikën, shif, e bani zemrën gurë ma Ibrahimi a.s. Ama së ne shikon, së ne shikon se është urdhri Allahut, ama e kënde janë djenjat e prindit, bella.
Tash, si të thonë, shëriati, dhe njerë Allahu Teala në sprovon me këshu gjëra, kemi këshu ligjesh, apo? Përshën, du në dëshkime janë në shëriat, do hoxhalesa të thonë, që u vjen turp të shprehin këto, rëgjmi për shembul, apo? Ai që bën zina i martuar duhet të ekzekutohet, ai që vjetë duhet i prejët dora, tash këto janë, ama s'do thotë se, u knaqin e troku se dë therim, sot dë kënë, edhe në ka bo të kush zina, dhe mbajsim, jo, këshu jo. Vetë se thotë Allahu e bëjmë ata, më skena si skenë, zate në natyra njëri u të asaj nuk i pëlqenë. Dhe shumë natyrshme më të të pëlqeja ajo skenë, nuk jetë qafirë, zotin arrujtë. Ama nëse vjen puna, duhet të bëjsh. Pi ku e dish këtë, Buhari kalon hadithi, 100% është i saktë. Ka vjedh njani, kone e pejgamberit a.s. dhe e bin, ja Resulallah. Tash muna vje palidhja, ne jemi musliman. Allahu ka thanë, e sariku e sarikatu, fekta u ajdje huma. Mashkulli që vjedh, edhe vajza që vjedh, për dënim, ja prejni dorën. A me tabi, jo dimastika nëse ka vjedh, tabi, ka një shumë caktuar e, për një paqet cigare nuk prejt dorë. E tash, shkif kjo ma kujtoj, hoxha jem ka qenë të mbajt ders për gjuma. Edhe hapet që kjo tema, vjedhja, premja e dorës. A ma si thash edhe në filim, edhe në jo, gjdo kush vjen si musliman për gjuma, edhe në vjen për ta dëshmu imani, e vjen këshu për hatër. I ka thonë, ja gruja, ja vlej, ja gjyshja, marish vesh. E më duket edhe i ka qenë pja ty, në tu e kalzu gje fendia, këtë njani këcen, shi farguzimi. Këcen, mes gjamis, njani thot, qilin shekull jetoj me shfar barbarizma shë janë këtë thot, ku ka këtë preme dorë, sent? Po që fendia që son gjemati, amën thot, linja, budalës lishu e rrugën, si i thunë. Edhe mirë. Shif hikmeti Allahut i qofsha fali, qofsha kurban Allahut, gjelle gjelle. Në sekund të bije, tak, tak. So se gjumaja del njeri ka këpucët, tak, rabën, ku e kom rabën, ku e kje rabën, nuk e kje rabën, ta kam vjeth rabën. O, që rëdiset, që mendet kitë, me zanë, dhe vras, dhe vras, dhe vras. A dhe vras isha? Ishi që mend parës Allahut, qëfar fej kjo ja prend dorën, apo? Ty me të të mbet e vras ish njerin, për një veturë. Ja, mos i shit mend Allahut, ama shit moment çat dit Allahu Teala ja ka dhënë këtë ders njerit. E tash më kujtohet ndoshta gjajtit çdo ders e kam përmend, duhet e juve t'u lodhi me atë njerëj, ama un ka lënë shumë plaga në zemër, prandaj e përmendi kështu. E përmendi që t'ja dëshmoj Allahu se sa pishman jam për ato ditë. A kisha një profesor që u tregosha e shante çdo ditë pejgamberi. Na kur vinte Kurban Bajrami, ama bajat na bëjte. Oh, barbariza, maltretën kafshën, atë, këtë. E, në gjajsh një amdodhje edhe me këtë. Zdi si u zate, këmë me një vërë, me një doa sofra, si zdi gjilipta i zate në doa sofra, se më qërë me një dark hesapi. Edhe të është në aprundë mishin, stekin, biftekin, edhin, ne o gjallarët gjithë kemi qif, edhe atë e kisha që këtu në gatë. Edhe më qëlloj ta shofa, edhin, qatë mish që thosht, edhin, me barbarizma, me maltretim, kashve, ja prunë që aty. Valla, a i si thosht e adin kasapi e maltretoj ka kafshën edhe a e maltretoj pjatën. Sla, një pik mishin pjatën, e qëfar të hangërme, ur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 . Ama ti esh i paftyr të thush, hambe profit, të shumë shetë që men të adin barbarizme, këto api qelit edhe në këto mishna. E në këshu rezilt bënë Allahu Teala, flasish edhe ma që flasish vetë pas të i bishnë kontradikt. Kjo është nevojë njeri, u të është dëha mish, e dëtheret e i kurban. E qoftë për ditët e kurbanit, dëthere qoftë jashta kurban bajramit, si e si dëtheret ajo kafsh. E që këtë e përjetu me dhe ne. E që ka do isha të themë? Në me thanë, nuk knaqimi ne me këto skena, kër e shojmë lopa, të dhanë shpirt, o, elhamdullah, o, ja dedha gjakin. Jo, na vjen rante dhe neve. Ku isha të hadithin Buhari se të lovita muabetit? Pejgamberit Aleslam Jabin, një gjaltri që këshu ka vjetë. Kur ja binë këto ki qifta, shatin, musliman të parë, të bi, e mësojnë për ertë parë shëriatin, mos ja zame dhe atyne për të madhe, kur ja binë, ja Resulat që kju ka vjetë, që këshu e pamë në disa dëshmitarë, kur e she pejgamberi aslam, thot, a i sahabi që e ka pruat fajtor, thot, e prish i ftyron pejgamberi, ne kurse di bojë qifi, e prish i ftyron, Allah u thot prej një dorën, pejgamberi e prishën ftyron. E thamë, ja Resulat e rata kësejmë, thot, jo ma, pse ma prune, thot. Tashma duhet të ekzekutojmë atë liqë, që thotë Allah t'ja prejmë dorën. Kishit bakur se se shifni, Allah t'ja kish falë. Pejgamberi e banë këto, unë se bëj. Thanë, ka këshu tolerime, ka këshu kompromisa. Halama ekstrem një rast, një sahabi, radiallahu anhu, Ma'idh, radiallahu anhu, Medinas,
Jetim është rritë me një familje në Medinë, kur vjen pejgamberi në Medinë, bate dhe këj musliman, ai njëri i shpis, që si vla që e ka pas, do me thënë, në shpi që ka e tu, aje tregon këtë rast. Thot, ma i dikur u rritë, e boni një gabim fatal. Edhe ishi martum, edhe bani zina. A me e hangër vetën shumë. Edhe unë i thash një sugjerim si vla, thash, shkote pejgamberi, sem, tregoja, a i ndoshta ta të kalzon një rrug dalje. Shkon të pejgamberi Maidhi radiallahu anë, qështë shartë muslimani, sa i beson mëshirës Allah. Vesh njani e ka ditë se ka bozina, o, me qenë, e kishim qefne, ama i besimi i madhë për botën qeter, friga e madhën dhe Allahut nuk e latë rahat. Shkoj të pejgamberi a.s. Thot, ja, Resulullah, unë e bona që këtë që këtë, hik, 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 thot, hik. E, si mes ma kalzu këtë mabes, dhënë të njoj pejgamberi a.s. Njëherë, pas 2-3 ore vjen, 2 herë, 3 herë, 4 herë, më barek, pse vishbe, 4 herë, që ka ardhë, do me thanë 4 dëshmitarë. E u plotësua i kusht për të, ekzekutu Maidhi, 4 dëshmitarë duhet kjetë për aktin e zinas, që të ndëshkohet me regjëm, me ekzekutim. Edhe mirë, tash, e bëjnë hazër, pejgamberi a.s. të bi ma erthë, vetë e lipi, 4 herë erthë, gjemat mund të cish pak në ngushtohemi që aty të dera kanë bet një 2 veta. A më shku në basë nëjse. Ku ishim? Maidhi u përgatit, e prunë shesh qytetit, u mblodhën disa njerës tash, e dini me gurës dhe ekzekutojnë. Na vjen çudik, jo, ama, neve me nëndodhë, ne e vrasim, si thash, për vetur nëse e vrasim, e ku më për nder, e farojmë. Allahu Teala, të bizinan nuk e falë, duhet të vritet. Mirë, bojnë hazër, sahabët, marin ka një gurë, pa, tak tash diqesin ka kokë. Njani, tash të them me këtë shprehje në trive, dëmë kuptojnë mamit, drejt, headshot, në kokë e ka kap. E bon kitë gjak. I dhem shumë Maidhit, radi Allahu Teala anhu, tash njerje. Natën e 15 korikut edhe ne murëm abdes, falëm dyre qa, dëshkojmë dhe bojnë a shejt, kur në kapën rafal, adi si hikëm. Edhe kjo që është u bo gati, tamam nëse duhet dhe ekzekutojnë për Allah, ama kur e hangër gurin, kokë i ertë rënë, tabi i dhimë, tjetë dhe filloj të hike. Filloj të hike Maidhi, njani prej sahabe a hikisha, alama mirë, hetë shot lullet balit, tank e lam vetë. Edhe të është vinë krejt qifja të regojnë pejgamberit talisëm, ja Resulullah, mur të hike ne nuk e lam. E lam vend, halisë si duhet. Pejgamberi Islam, që ka i tha? Pse be nuk e latë hike? Ti që e vrave atë, pse nuk e mblove me gjybe? Bolë është turpnu që e ka batë, faj. Ta mblojshe, dhe hikte ndoshta dja falë të Allahu. Ndoshta dhe bëjte shumë se vape që dja kompenzon të Allahu këtë mëkat madh. Shifshar pejgamberi, Allahu thot bane atë regjëm, Allahu thot vraje, ama i njeti pejgamber që e zbaton urdhrin e Allahu, shif, si thot, pse se li shud bet hike? Kshu duhet t'i kuptojmë ato, gjemat? Jo, Allahu Ekber, therë kokën e qitën YouTube, ta shohë e kitë dynjaja. Armiqët e islamit janë ato. Ato e në armiqët e pejgamberit, kshu ishte pejgamberit. Tamam, Allahu ka thanë, kshu dhe jetë ndëshkimi. Më nëse ke mundësi, hikpe, shpëto, hetë, falja, falja. Edhe Ibrahimi a.s. e banë zemrën gurë, mundohet herën e parë, tak, fyti Ismailit a.s. si hekur. Ama Ibrahimit a.s. ta që ka thanë Allahu dhe e bësh kurban, e banë ndemat në prethë thikën. Kure shef Gjibrili a.s. kësken, thot, ja rabit, lutem shpëtoj Ismail. Sa mere dhe një herë që kështë, tak, prapë sigur, si hekur fytin Ismaili a.s. Ama Gjibrili tabi nuk e shef, thot, si hekur, Gjibrili me nëse shkoj gjali. Edhe Allahu Teala i thot Gjibrilit, na që këtë dash që Habili, radi Allahu anë, e kishë therë, 1000 vjetë ma parë, palesa vjetë ma parë. Qatë dash tash jabon nasip Ibrahimit a.s. Allahu Teala. Edhe mirë, jazbret, Gjibrili a.s. tash pret, zotin arrujt, mos e therë e gjalin, shpejton, që ka thot, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ibrahimit a.s. e qonë kokën. Kure shef vjen një dash, e kupton se shpëtoj gjali, pe qifit math, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Ismail a.s. kure shef atësken, Allahu Ekberu e lillahi lhamd, falem dhe rëmit të kërën Allahut. Shish far sprove kalun, babe bir, edhe Gjibrili a.s. se dhe prat ishte sprove madhe. Filoj qaje Ismaili a.s. Ibrahimi i thot, o bir jem april, gzimit qajsh, thot, jo be bav, thot, dëshkojsh a kurban për Allah, për atë qaj,
s'ma bëni nasip Allah. Këtë e thot një fëmijë 5-6 vjeçar. E ne jetojmë si musliman. Do me thonë, felemma, eslema, vë tellehu lil gjebin, u dorzun ato dy, dhe e shtriti gjallin e vetë me faqen tokë. Tash Allah u tale përshkun këtë zdia, erdhë vakti, 6 e sa dhe e falshim, 6 e niste? A u sos? Tamo, këtë, ishallah, bajramin qeter, në motë ishallah. Nese, e kuptum, ishallah. Tash dhe e falim namazin e bajramit, dy reqate, pas imamit, ka tre tekbira të përshkrujtëm të bajramin e kalum, inshallah, pa me zgjatë. Inshallah e dini, kush nuk e dini, le ta shikoj dikë afer që e ka. Ila sharafin nebi, wa alihi, wa ashabi, wa mashayikhin al-kafe, wa alhamdulillahi rabbil alemin al-fatiha.